Përshëndetje, ja kur ishimi sërish në puntatën e arshme të emisionit Box Shëndeti. Sot kemi vendosur për të trajtuar një temë tepër specifike, ku më sakt është tema e cila prek më së shumti fëmijët, sepse tek fëmijët kemi parë dhe një anomali, jo tek fëmijët në Shqipëri, po tek fëmijët në botë. Dhe bëhet fjalë për spektrin e autizmit, por jo të gjithë, madje shumica e fëmijëve të cilët diagnostikohen me këtë spektrin e autizmit nuk do të thotë se ata janë autik. Pra në specificitetin ose në diagnostikimin e autizmit duhet bërë një kujdes i madh, sepse ekzistojnë dhe raste të tilla që fëmijët, më saktë prindrit, dërgojnë fëmijët e tyre në psikiatër, në neuropsikiatër ose në psikolog të ndryshëm dhe vendosin etiketën e spektrit të autizmit. Ndërkohë që fëmia mund të marrë preparate, mund të shtojë problematikat në trurin e ti dhe mund të bëhet, më sakt mund të shkaktoj patologjit të ndryshme ose së mundje të cilat mund të kërcënojnë vetë kryesisht jetën e fëmijës. Pra, në diagnostikimin e spektrit autizmit duhet bërë një kujdes shumë i madh. Dhe ne kemi pak atë ambicien, nëse fëmija është ndryshe nga të tjerët, nëse fëmija është, mund të themi, i papërshëndruar ose është hiperaktiv, ne duhet i vendosim atij një etiketë që fëmija jon është autik. Dhe shumë qendra psikologësh, neuropsikiatrësh apo psikiatër të ndryshme këta fëmijë ose këta individ i etiketon si autik. Por në fakt autizmi është një sindrom e cila lidhet me shumë çrregullime dhe nuk janë çrregullimet neurologjike të cilat mund të themi që shkaktojnë direkt etiketën e autizmit, por atë që e bën, më sakt, atë që shinjestron etiketën e autizmit, janë problemet digestive ose problemet apo disfunksionet gastroenterike. Me mua në këtë puntat e emisionit do jetë mjeku integrativ nga Kosova, Erxhan Muharemi, ku dhe në një puntat, kryesisht para disa kosh, ne kemi folur për një specifik tepër të rëndësishme, ku kemi folur për tragjedinë e talidomidit, e cila këtu në Shqipëri nuk njihet as pak, dhe për çrregullimet ose për disfunksionet çka solli në popullat. Dhe në këtë rast ose në këtë puntatë e emisionit ne do të përqendrohemi kryesisht tek spektri autizmit. Pra, këta fëmijë që diagnostikohen, pra flasin për spektrin e vërtetë të autizmit dhe fëmijët të cilët janë diagnostikuar me të vërtetë në këtë sindrom dhe jo me spektrin ose me diagnostikimin që mund të bëhet, hajde se fëmija im është autik dhe ne ati duhet i themi autik sepse ka një sjellje ndryshe, nuk ekziston kështu autizmi dhe duhet patur një uri shumë të mëdhaja anatomike, fiziopatologike ose fiziologike, sepse fjala autik ose spektri autizmit është një fjalë shumë e gjerë përse përket terminologjisë socio-fizio-neuropatologike. Doktori, përshëndetje, si jeni me shëndet? Përshëndetje, mirë, falënderit. Ju atje si jeni? Faleminderit, gëzohemi që jeni mirë. Doktori, ne dim gjithë që rastet e autizmit pas viteve 1960 apo 70 janë shtuar aq shumë sa që sot madje dhe unë me syrin tim konstatoj me fëmijë të cilët mund ta themi kanë sjellje ndryshe nga fëmijët e tjerë dhe kanë sjellje mund ta themi fiziopatologjike ose ka diçka te këta fëmijë që nuk shkon. Nuk është se këta po këta fëmijë un po i quaj abnormal ose jo normal. Pra nuk po e përkufizoj me këtë tematik, por me të vërtet duhet të dim diçka që sot shkaqet ose rastet e autizmit kryesisht në Amerikë dhe në shumë shtete të Amerikës, sepse kemi dhe disa studime të cilat do t'i parashtroj në puntatën e emisionit, të cilet thonë se çdo 23 fëmijë në moshën 4 vjeçare në kryesisht në Amerikë, pra në shtetet e Amerikës, ka spektrin ose është diagnostikuar me autizëm. Çfarë të dha thoni, doktor, për sindromën e autizmit? Çfarë ndodh, mund ta themi me këtë sindrom? Kështu fillimisht ju përshëndes dhe ndjej kënaqësi të jem mysafir i juaj. Për ndryshe ky fenomen daton këtë shekullin e fundit dhe do të thotë deri para një kohe këto raste, këto fenomene autizmi ka qenë
tepër, tepër i radhë. Dhe bëhet pyetja, pse këtë shekullin e fundit 21, këto raste poshtohen çdo ditë e më tepër. Në të vërtetë në perëndim, në Europë, pse jo në Skandinavi, kushtet janë shumë shumë të mira, kemi shumë tepër pedagog, logoped, psikiatër, psikolog, të gjitha fushave të cilet i shqyrtojnë, i analizojnë dhe i a diagnostifikojnë të vërtetën, sepse edhe diagnostifikimi mundet me qenë pak i gabuar, i përzin me disa fenomene tjera, si kurse për shembull ADHD, do të thotë fëmijët e cilet kanë, janë hiperaktiv, dhe disa fenomene tjera, mirë po diagnostifikimi i sakt fillon faktikisht me hulumtimet e fëmijët të posa lindur, do të thotë pas 2-3 muajve, fëmijët të cilet i kanë disa shenja jo normale, pritë që prindi shumë shpejt të kërkon ndihëm nga mjekët, nga stafi i kualifikuar, kështu që të vërtetohet se a bëhet fjala për autizmin apo ndoshta ndonjë fenomen tjetër. Për këtë edhe me njëherë, për posë fëmijut, unë e kam mendimin se prindi duhet të edukohet në një farë forme, në një farë shkolle, ku prindi kishte me pas një mundësi shumë të madhe të ta edukoj fëmijun, të jetë afër fëmijut, dhe kështu që edhe shumë më tepër ti ndihmoj fëmijut që në ky fenomen i autizmit të ia lehtësoj të gjitha veprimet, sikur se edhe me njerë me fillu me logoped, me psikolog, me pediatër, kështu që ky fëmijë të trajtohet me një trajtim, me një menaxhim shumë më të mirë, e për kundrazi mos të nënçmohet. Ne po flasim për ne shqiptarët, ku jemi ndoshta pak mbrapa prej këtyre menaxhimeve, prej këtyre edukatëve, ku ne nuk i japim rëndësi të duhur fëmijën. Jemi të zënën me punë të tjera, me humbje kohës, derisa fëmiu brejë në rrugë, ndoshta edhe në ndonjë qoshtë të dhomës, është mbyllur, është i izoluar, vetmohet dhe aty e kërkon qetësinë. Mirë po, menaxhimi i fëmijut nga ana e prindit është shumë me rëndësi, kështu që paralel edhe fëmiu edhe prindi të marrin pjesë në ligjërata e ndryshme, në mësimet e ndryshme për trajtimin e këtij fenomeni, posaçërisht për një ndihmë shumë më të madhe. Përndryshe në botë, në vende tjera, në Japoni për shembull, posaçërisht bëhen edhe disa menaxhime apo trajtime të këtyre fenomeneve me bioenergji. Dhe kjo metodë ka edhe një prioritet, gjithësisht një sukses shumë më të madhë se metoda tjera të cilat ne ndoshta këtu në Evropë apo në Ballkan, të them konkretisht, nuk i kemi të njohura. Bioenergjia është një metodë që ndikon drejt për së drejti në punën, në funksionin e trurit, për vetë faktin se truri i dim se vetëm 11% është në funksionin, derisa pjesa tjetër 89% është në një farë forme pasive. Kemi mundësi që nëse ne arrim që vetëm 1% të marim këtë komand, dhe kemi mundësi që ti ndihmojmë në këtë aspekt edhe për autizm, ti ndihmojmë fëmijëve ashtu që fëmijët ta kenë një jetë, një aktivitet, një shkollim dhe mësim sa më me sukses. Dhe unë personalisht kam pas rastin që disa fëmijë, 7-8 fëmijë i kam trajtuar me këtë metodë, dhe son ata fëmijë janë mase normal, për vetë faktin se edhe në qerdhe, aty ku janë trajtu me pedagog, me logoped, me psikiatër, i cili i ka përcjell të gjitha gjestet e fëmijët, tani ata fëmijë janë së bashku, lozin, veprojnë, mësojnë, flasin, këndojnë, valzojnë me të gjithë fëmijët e tjerë pa asnjë dallim. Do thotë një përqindje shumë e madhe, edhe pse thuhet se
nuk ka shërim autizmi. Mirë po, pse jo, pse mos të luftojmë ne që ta ndihmojmë, të i alehtësojmë fëmijën që për këtë rast të bëhet ai intelektual, të bëhet profesor, të bëhet inxhinier, të bëhet mjek, kështu që veprimtaria e tij të theksohet për vetë faktin se kemi shumë e shumë raste kur me vërtet ata janë shumë inteligent, por nuk kanë përkrahje, nuk kanë përkrahje nga prindi, nuk kanë përkrahje nga institucionet të cilat janë përgjegjës, të cilat ndoshta nuk i kanë, nuk i plotësojnë kushtet ekonomike, por sa duke do duhet të meren më seriosisht me këtë fenomen dhe kështu që fëmijët tanë, ti fëmijëve tanë, ti i amundësojmë një hap, një rrugë, një të ardhmen sa më të suksesshme. Po, e vërtet. Këtu duhet me të vërtet duhet patur shumë kujdes, sepse ne trajtimet kemi kaluar shumë vite dhe mjekësia mbase ka përparuar, mund ta themi në metafor, në aspektin që ka shumë rezonanca magnetike, ka shumë eko, pra e kanë fjalën për ultrasondet ose për ekografit, mund ta themi ka shumë grafira digitale, por nuk mund të themi se ka një trajtim specifik apo ka një trajtim që me të vërtet ka bërë një hap të madh ose një hap galopant, madje në trajtimin ose vërtet në lehtësimin e simptomave fulminante ose akute të këtij spektri ose të këtij neurodegeneracioni neurologjik. Pra, këtu kemi ngelur në klasë dhe nuk është se kemi marrë hapa konkret. Madje, ky spektër, pra, fjala autik do të thotë një person i cili ka të bëj flasim për disa spektret e autizmit, sepse tek spektri autizmit hynë shumë nën tipet e tij. Madje shumë shkencëtar të botës, si kryesisht Einstein, Leonardo da Vinci, kryesisht Descartes, Pitagora, Isaac Newton, edhe shumë emrat e tjerë, Robert Hooke, i cili ka gjetur qelizën, kam patur një nën tip të autizmit, e cila quhet sindroma Asperger. Pra këta persona kanë veti shumë të larta intelektuale, që në tru ndodhet një region i cili ka të bëjë me indeksin e memorjes, ku kryesisht ndodhet e gjirusi apo të shtresa temporale superiore, e cila ka të bëjë dhe me amigdalen. Pra këta persona ka një indeks memorial shumë të lartë, mbajnë mend shumë gjëra, por krahas këtyre mund ta themi vetive intelektuale superstitioze, sepse kanë dhe veti shumë të larta spirituale, kanë shumë problematika madhore në edukim, në edukimin familjar, në edukimin social, kanë shumë problematika të mëdhaja në shkollë. Për shembull, un kam veti shumë të larta kryesisht autizmit dhe jam Asperger. Pra, mbaj mend shumë, por nga ana tjetër kam veti shumë të theksuara problematike në çështjet sociale. Por nga ana tjetër, edhe shumë fëmijë të cilët kanë këto problematika, madje nga aspekti i trajtimit të prindërve të tyre, bëhet një gabim i madh, sepse fëmijëve u jepen preparate ose mund ta themi trajtohen në mënyrë shumë të egër ose trajtohen në mënyrë jo adekuate për këtë gjë, sepse këtu nuk njihet, madje mund ta themi aspekti neurofiziopatologjik ose nuk njihet ky spektër. Më saktë vendi ynë në këtë shkallë është ka shumë problematika dhe ka shumë ndalesa apo çrregullime. Pra, ishim siç thatë edhe ju që me të vërtet vendi ynë ose ka shumë problematika në këtë rast. Çka po u thoja edhe pak më parë që sindroma ose spektri autizmit është shumë i madh. Por unë do të bëja një pyetje specifike ku qëndrojnë shkaqet e shpërthimit të tij. Pra, ka janë disa shkaqe ose janë me të vërtet disa faktorë ndikues, të cilët ndikojnë shumë, flasim tek spektri i vërtet, sepse shumë fëmijë që diagnostikohen me këtë spektër e kanë fjalën tek spektri i vërtet i diagnostikimit, nuk është se parashtrojnë as pak problematika, por ai përqindje ose përqindje e vogël e cila diagnostikohet me këtë spektër, me të vërtet kërkon për kujdesje, ku dhe fëmija nuk mund të ushqehet dot. Pra, cilat janë shkaqet e shpërthimit të ti? Po, gjithsesi, Luciano, unë dyshoj, nuk do të thotë se është e sakt, por dyshimi i im bazohet në ultrazër, ashtu si edhe ti vetë e përmende, pak më herët, do të thotë, sot, po thuaj se gjdo 7 zane,
shkon edhe shumë shpesh, pothuaj se çdo muaj, ta bëj ultrazërin, ku shumë ka mundësi që ato vale elektromagnetike, duke bërë me ultrazër, do të bëhet fjalë për identifikimin e polaritetit të fëmijës, ka mundësi që të ndikojnë negativisht në fetosin. Ka mundësi që edhe nëna pa kontroll merr ndonjë medikament, ndoshta kundër dhimbjeve, ndoshta ndonjë shqetësim tjetër, edhe këto medikamente duhet të hetohen. Pastaj, pasi që të lind, shumë ka mundësi që edhe gjatë lindjes që këto kontrolla të bëhen dhe do të thotë shumë ka mundësi që gjatë lindjes të përjetojnë disa trauma, disa ankthe dhe kështu që edhe këto të gjitha kur i mbledhim ne na del një rezultat që na bjen deri te autizmi. Pa përmendim gjithsesi edhe vaksinat tek fëmijët deri në 1 vjeçar. Do të thotë edhe vaksinat e kanë një ndikim të themi shumë qartë, jo të shëndetshëm. Kemi shumë e shumë raste, kohët e fundit, për post autizmit, na lindin edhe sëmundje epileptike, sëmundje të hiperaktivitetit të këfëmijet, dhe posaçërisht edhe nervoza të këfëmijet, pa asnjë arsye. Do të thotë të gjitha këto, që ka i përmendëm deri tani, këto të them vepra negative, ndikojnë në psiqikën e fëmijët, pra atë edhe fëmiu nuk e gjen veten dhe kështu që mirë kishte me qenë të verifikon këto dhe ta kemi një lloj mësimi që të ardhmen sa më pak ta përdorim ultrazërin te shtatzania. Sa më pak apo ti neglizhojmë çdo medikament gjatë shtatzanisë dhe gjithsesi edhe kujdes shumë më të madh gjatë lindjes për vetë faktin se në ato momente normal, ato momente janë të vështira, janë të dhimbshme për nënën, por të kemi kujdes që ato momente të jenë sa më të mira, sa më të vëlefshme për vetë faktin se vjen na de na na kemi të bëjmë me një fëmijë i cili del në këtë botë dhe ta ketë një buzëqeshje në një armëri më të mirë, më të sigurt se herave tjera. Po, madje edhe në vendin tonë dhe në botë janë shtuar shumë lindje cezariane, pra lindjet artificiale, dhe ka shumë studime të cilat janë kryer nga shumë spitale të mëdha të Amerikës, në shumë shtete të Amerikës, të cilat hedhin hipoteza shumë të fuqishme që lindjet cezariane kanë shtuar, mund ta themi, të çrregullimet ose disfunksionet neurofiziologjike të trurit, ku fëmia lind me një reduktim ose kryesisht me dëmtime neurologjike të pjesës motorike të trurit, ka një agenezi të corpus callosum, e cila është trakti elektrik, ku nëpërmjet saj zbresin traktet motorike tektospinale ose traktet motorike piramidale dhe ekstrapiramidale, dhe fëmia bëhet, mund ta themi, ka problematika shumë të mëdha kur rritet. Dhe mund ta themi këtu lind hiperaktiviteti, lindin disfunksionet e ndryshme të traktit tretës. Fëmia mund të ketë edhe shumë veti të cilat mund të ndikojnë drejt për së drejti sistemin e kardiovaskular, hemostazën e të gjakut, pra preket çdo organ, vetëm nga lindjet cezariane. Do i lutesha pak regjis që të vendosin insertin e parë të dokumentarit ku fliste për këtë tematik që ne jemi duke folur. Timi Roxali është mërkuri që përbën 49.7% të përmbajtjes së tij, ku dhe është një agent toksik. Mërkuri është një metal shumë toksik që mund të shfaqë efekte anësore dhe të çojë në vdekjen e qelizave të shëndosha. Para se të shkaktojë vdekjen, mërkuri hyn në qeliza dhe ndikon në proceset e ndryshme intraqelizore. Efektet anësore si neurodëgjimi i fazës parakanceroze, anomalit mitokondriale, sindromi nefrotik, apoptoza apo vdekja e qelizave, si dhe autizmi, i cili është kthyer në një pandemi të fshehtë në botë. Studime të shumta janë kryer mbi toksicitetin e mërkurit. Tashmë dihet se alumini, si ndihmues në procesin e ndërtimit të një vaksine, përzihet me klorat natriumi, fosfat alumini dhe hidroksid alumini. Kur qeliza diploide njerëzore injektohen në trup, në këtë mënyrë DNA-ja e huaj e njerëzit bartet në bërthama dhe integrohet në genomën e bujqësit dhe shkakton një ndryshim fenotipi. Domethënë, kodi juaj gjenetik ndryshon. Ekziston vetëm një përgjigje autoimune ndaj një vaksine të tillë, ASD, që shkakton sëmundje autoimune. Si rezultati padis kundër efekteve të vaksinës, në vaksinën Rotarix u zbuluan viruset të derit, të cilat FDA e pëzulloi në vitin 2010.
Këtë fakt nuk duhet ta harrojmë, por duhet ta rikujtojmë. Injektimet e poliomielitit të viteve 1960, që përmbanin qeliza majmuni, u kontaminuan me një virus të njohur, si virusi simian 40, dhe kjo më vonë u tregua se shkakton qeliza të huaja, karcinomatoze. U përfol edhe pak për toksicitetin kryesisht të mërkurit. Pra, bësh fjalë për Rotarixin, ku dhe FDA-ja vet e pranoi pra Federata e konfirmimit medikamenteve dhe të ushqimeve, që i tërhoqi ose pagoj një dëm shpërblim mbi komplikacionet apo mbi manifestimet neuropatologjike ose fizioneuropatologjike. Pra, me të vërtet këtu pranua një manifestimi tjil, ose kryesisht me injektimet e poliomielitit, të cilat u shkaktuan apo u kontaminuan me një patogen rreth viteve 1960-1970. Pra, me të vërtet, në disa raste ka shumë problema specifike dhe ne nuk duhet ta kundërshtojmë faktin e shumë studimeve të cilat janë bërë nga shumë studime ose janë bërë nga shumë institute, mund ta them institute pediatrike, institute neurologjike, institute të cilat lidhen drejt për së drejti me studimit, me observimet ose me mund ta themi me përkujdesjen e këtyre fëmijëve të cilët kanë me të vërtet problematika apo spektër të autizmit. Doktori, çfarë mendimi kryesisht keni për lëndën e mërkurit, e cila me të vërtet ne nuk e dim, por a ka raste ose a mund të ekzistoj vërtet krahas këtyre injektimeve ose krahas vaksinave, a mund të ekzistoj në ushqimet që ne marim, mund të ekzistoj në plastik, mund të ekzistoj në ambalajet të cilat veshin ose rrethojnë shumë ushqimet të cilat ne mund t'i njohim, ose mund t'i përkufizojmë si të panjohura, apo si të shëndetshme. Pa tjetër se mërkuri është një element shumë helmues. Mund, në këto raste mund t'i cekim edhe nënat shtatzane që e kanë do një dhëm me blom, do të thotë me mërkur. Dhe këto, edhe këto dhëm të blëmbuara, të mbushura me merkur, ka mundësi të ndikojnë në psikikën e fëmijët drejt për së drejti nga truri në fetus. Edhe kjo ka mundësi të ndikojë. Po saqërisht vakcinat të cilat menjëherë përdoren për sëmundje të ndryshme dhe edhe këto përmbajnë disa elemente toksike të cilat nuk janë të njohura për të gjithë. Dhe kështu që mirë kishte me qenë që një grup ekspertësh të rifillojnë kontrollimin, analizën e këtyre vakcinave të cilat datojnë që këtë shekullin e fundit, por nuk jam i informuar se janë bërë analizat më specifike kohët e fundit, në të thotë këto 20 vitet e fundit, sepse ndoshta ato janë me një farë forme, me një janë bërë me një teknologji më të vjetër dhe tani ato paraqesin do të thotë një lloj eskadimi të afatit dhe kështu që të bëhen hulumtime posaçërisht në këto vakcina të cilët po i marrin, po i japin fëmijëve dhe këto janë mëse të dëmshme në raportin e dobis. Do të thotë të gjithë ato fëmijë të cilët nuk kanë marrë vakcina më të shëndetshëm janë dhe imuniteti apo sistemi autoimun i fëmijëve është më i fortë, më i qëndrueshëm se tek fëmijët të cilët janë të vaksinuar. Do të thotë edhe ky parim i vaksinimit të analizohet, të hulumtohet sa më parë ashtu që fëmijët tanë mos të marrin ato vaksinat të cilat veç ndoshta i ka kaluar afati, i ka skaduar afati, do të thotë të bëhet një hulumtim general i këtyre vaksinave. Po, edhe për gjithë teleshikusit të cilët na ndjekin, ne duhet të bëjmë një tezë ose më saktë një përmbledhje të shkurtër tani në fund të emisionit. Miq të dashur, ne nuk po dalim në konkluzionin kryesor ose përfundimtar
që me të vërtet ne bazohemi tek një studim përfundimtar që vaksinat kanë shkaktuar 100% autizm. Ne nuk kemi thënë kështu, pra ne po trajtojmë ose po diskutojmë rreth hipotezave të cilet janë mbështetur mbi studime të mirëfillta shkencore në ato që ne po flisim dhe pak më parë, neurofiziologjike ose neuropsikosomatike patologjike. Pra, ne po diskutojmë mbi studime të cilat janë kryer rreth lidhjes ose rreth shkakut të cilat përfshihen krahas metaleve të rënda, krahas mund ta themi ushqyerjes së nënës gjatë procesit shtatzanis, problematikat e genomave ose të kodit proteinik të cilat lidhen ndërmjet babait apo nënës apo dëmtimet e kromozomeve metacentrike, submetacentrike, akrocentrike kryesisht të nënës apo të babait dhe shkaku ose lidhja e vaksinave, sepse duhet të dim që dhe injektimet, pra dhe vaksinat kanë një rol, mund ta themi në shpërthimin e autizmit. Pra të gjitha hyn ose të gjitha shkaktojnë mund ta themi një problematik ose këtë spektër të veçantë neurologjik. Pra këtu ne jemi duke folur ose duke bashkëbiseduar për një formë ose më sakt për disa studime që janë kryer dhe që kanë hedhur hipoteza nga studimet mirëfillta shkencore mbi këtë problematik. Pra ju lutem na kuptoni. Doktor, të falenderoj shumë që ishit me mua në emision, ku dhe në puntatën e ardhshme të emisionit, ne do të ndalemi sërish në këtë tematik, ku do të flasim dhe pak për veprimtaritë sociale dhe do të hym akoma, mund ta themi, dhe më shumë në, mund ta themi, tek hallet e njerëzve, si në Kosovë, si në Shqipëri, mbi aktivitetin ose mbi sjelljen prindërore apo sociale, se si sillen ose se si sillet prindi përkundrejt fëmijëve, pra fëmijës që e ka, mund ta themi, me spektrin e vërtetë të autizmit. Të falenderoj shumë. Mirëtan. Miqtë të dashur, ne folëm pak për autizmin, ku bëm edhe pak të këtë nën bisedën ose këtë nën artikulimin ku u përqendruam te këto studime shkencore. Ne sërish emisionin tjetër apo puntatën e ardhshme të emisionit do të jemi duke diskutuar mbi veprimtaritë sociale, mbi institucionet sociale. Pra, çfarë masash ose çfarë lehtësimesh ofron vendi kryesisht i Kosovës apo dhe i Shqipërisë mbi këta fëmijë? Pra, çfarë edukate ose çfarë mund ta themi përmirësimesh fizike, sociale, mençurie, zgjuarësie u ofrojnë institucionet tona sociale apo arsimore. Miqdashur, ndoshim këtë puntat dhe do të rishihemi sërish në puntatën e ardhshme të emisionit Box Shëndetit. Nga unë Luciano Bardhi, natën e mirë dhe miru takofshim në emisionin tjetër.